Jemi përpara një eventi të fuqishëm që do të zhvillohet me datë 23 qershor, të resort të kodrë e kujve. Është hera e tretë që organizohet nga Akademia Titansit, ose si më thonë tepër nga ekipi të UTA. Dhe është një pjesë madhe shumë e madhe të boksierëve që kemi nga gjithë Europa, kemi nga Franca, kemi nga Italia, kemi nga Malizi, kemi edhe nga Ukraina që nuk i kemi larguar si sportistë, kemi afruar, parë se ka problemet e veta si Ukrainë, i kemi marrë dhe se sportistët të marrin pjesë, dhe sportistët tonë janë të përgatit jashtë mase. Është një aktivitet që ka box profesionist, box olimpik edhe kickbox profesionist. Kemi mbështetjen e federatave të dyja, si të kickboxit, si të boxit. Kemi kërkesat jashtëzakonshme për biletat, për tavolinat, dhe besoj do jetë një natë magjike.